Nuk mundesh me vazhdu bisedën normale, kaq mundesh me bo. Vazhdo. Ta kam thënë çfarë mendoj për ty. Prosh. Që? Po jo, ti ke ndryshuar mendim. Ke ndryshuar mendim shumë herë, Juela. Gjatë këtyre ditëve ke ndryshuar mendim shumë herë. Gjatë këtyre ditëve ke ndryshuar mendim shumë herë. Se ndërkohë që më përkdhelje flokët para ca ditësh, sot po thua ta kam thënë mendimin tat. E pra. Jo, jo, pa vdes, di çfarë pres të S'ke, nuk ke koherencë ke gjërat që nxjerr nga goja. Unë, po, e ëndërron ti koherencën ti, mos zemër. O Juela, po më përkdhelje flokët pak ditë përpara. E çfarë do të thotë kjo? Po pra, po nuk ka koherencë, sepse sot më the, sot më the gjëra të tjera. Sot më the gjëra të tjera. Më the para pak ditësh mos u merr me case sepse mundesh vetëm. Sot më thua jam vajzë pa vetbesim. Jam vajzë pa vetbesim. Po s'lidhen këto të dyja. Qofse unë jam pa vetbesim, qofse jam pa vetbesim, nuk mund të më thuash. Po më jep leksione mua, po më jep leksione mua. Po jepi ca leksione vetes o Juela. Jepi leksione vetes. E po ti nga që e pe që kam punur me u marrë, fillon me tu u marrë me mu duket. Nga që pe që kam punur, nga që pe që kam punur, fillon me tu u marrë me mu. Se keni qetësi, keni qetësi këto ditë. Keni qetësi këto ditë. Keni qetësi. Kaq forcë kam unë. Kaq forcë ke ti se janë muhabetet e tua, s'janë të miat. Janë muhabetet e tua, se nuk janë të miat. Nuk janë të miat, janë të tuat. Vazhdo shpëtoj e case-in nga nominimi. Unë case-in nga nominimi? Kesh punë, po, jo. Nëse do të rrish tu brenda. Nuk kam nevojë ta shpëtoj case-in nga nominimi. Case-i duhet shpëtoj veten nga nominimi. Jo unë. Po, po, e di.